Rri këtu, pun 30 minuta, shri këtu tani, edhe nëse nuk të vinë ke shtëpia tani, 30 minuta. 30 minuta do rrish nëse nuk do të vinë ke shtëpia tani, rri këtu në kamerë. Tu. Krejt qatë popull që e ke ti që të nxjerr, ju nxjerr karucin vajzave shqiptare, ti shi mbyll ty një, ti terrorist i vogël. Okej, në rregull, shajti 30 minuta, 30 minuta prej 30 minuta edhe a ka me t'i pru ke shtëpia ajo. 30 minuta. A ti shajti o kurv muti. Po edhe qata si i ke në live ti shi mbyth me rrallë. Krejt qata si i ke në live qata serb, ti shi mbyth me rrallë. Nga ma i madhi ke ma i vogli, suportues giftera tanë ti shi mbyth me rrallë. Ti që ju nxjerr karucin vajzave shqiptare, mo ta shifsha familjen mër. Mo ta shifsha grun, ta shifsha. Mo ta shifsha grun, ta shifsha serbin e. Do të thotë Me kryetare, me këtë keni sha, keni ranë të qaft, dek mi t'jaftë. Bllokoj edhe s'ket lavë të po thot. Blloko, blloko, s'far gabimi bllokoni, veç bllokoni, bam, bum, bam, hini bllok. Bllokoni, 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 he, cet, kryo, roke telefonin, kryo. Shoni dhëni edhe gjandarmëri, pa di ava keni. Për shka, po thirë? Për TikTok-a? Shko, shko thirre. Ja kisha prej krajnë me sakic, me teshnic, ja kisha prej krajnë që ati në mëlësis që kanë duhet që kënë në dorë. Kejt me sakica me matër druje. Po i kesh thonë polici, po më faleminderit koftë atina komandirit, që ka bëjmë, se di që e shqiptar. Allah i trujt, mare polic. Allah i trujt, se di që ki emni, ma meta, Zoti i trujt si më ranë men. Kur mos të hupt Zoti, mirë ja pas ke bo. O, Zoti drujt Zoti. Zhbllokoj Xuxin se shumë është i mirë, ej. Ella. Zhbllokoj Xuxin se është i vendit tem, i Luginës është. Është i djalë i mirë Xuxi. Më ka që tash.